një 70 vjeçar është mbytur në plazhin e Velipojes. Recep Bruçaj nga Mali i Zi dyshohet se ka pasur arrest kardiak, teksa po lahej në det dhe si pasoj ka humbur jetën. Viktimën e ka nxjerr uji në breg dhe më pas është konstatuar nga pushues të tjerë, të cilët menjëherë kanë njoftuar autoambulancën e Velipojes dhe policinë. Sipas burimeve nga vendngjarja për afro 15 minuta, trupi i pajet ka qëndruar mbi ujë sepse pushuesit e tjerë nuk e kanë ditur se ishte mbytur derisa uji e nxori në breg. Është rasti i dytë brenda pak kohësh pas humbjes së jetës së shtetasës Zdrande Marku, pak ditë më parë, e cila po ashtu humbet në plazhin e Velipojes, teksa ndodhej brenda në ujë, duke pësuar goditje në zemër.